nuk i linin të merrnin pjesë në protest. Nxënësit në, në Berat gjejnë mënyrën më të lehtë për të dalë. Janë të shumtë ata që u kanë dalë në krah studentëve që po protestojnë prej 9 ditësh përpara Ministrisë së Arsimit, Parlamentit dhe Kryeministrisë. Shumë prej tyre, gjimnazistëve në Kryeqytet, u është ndaluar rreptësisht të marrin pjesë në protest. E njëjta gjë ka ndodhur dhe në Rrethe, ku nxënësit janë kërcënuar nga mësues apo drejtor shkollash. Me gjitha të në berat, duket se nuk i ndal askush. Kjo pas i nëzënsit kanë kaluar ka njëllat për të dalë më pas në rrug duke brohoritur me pankarta në duar. Ata janë shprehur se do të ishin më shumë në numër nëse do të lejojshin të gjithë nëzënsit të dilin nga shkolla. Në bështetjet të tyre kanë dalë dhe qytetarë beratas.